Dy persona u arrestuan nga policia në lidhje me protestën e opozitës te parlamentit ditën e djeshme. Për hedhjen e flakadanëve dhe kapsulleve drejt policisë, njëri po hetohet në gjendje të lirë, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. Në bilancin e ngjarjes thuhet se si pasojë e incidenteve dhe përplasjes mes protestuesve me forcat e rendit, kanë mbetur të plagosur dy efektiv policie. Burimet nga policia e Tiranës thanë se në përfundim të veprimeve hetimore të kryera në lidhje me tubimin e zhvilluar në datë 13 shkur 2023, u arrestuan dy shtetasit me inicialet JD 36 vjeç banues në Tiranë i shpallur në kërkim, për llogaritë të komisariatit të Krujës dhe 19 vjeçari me inicialet DP banues në Thuman. Në vim të hetimeve, policia tha se ka referuar materialet në prokurori dhe ka proceduar në gjendje të lirë për shkak të moshës një 16 vjeçar, si dhe ka shpallur në kërkim 30 vjeçari me inicialet GA. Ata akuzohen se gjatë tubimit të zhvilluar ditën e djeshme kanë kryer veprime të kundraligjshme dhe kanë hedhur lëndë piroteknike, flakadan dhe kapsolla në drejtim të shërbimeve të policisë në detyrë. Si pasojë këtyre veprimeve janë dëmtuar dy punonjës policie, të cilët ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Në njoftimin e policisë bëhet me dije se strukturat hetimore të drejtorisë së Tiranës në drejtimin e prokurorisë po vijojnë punën për identifikimin dhe kapjen e shtetasve të tjerë të përfshirë në akte të kundraligjshme gjatë tubimit të datës 13 shkurt. Konkretisht, mësohet se hetuesit po analizojnë pamjet filmike me qëllim identifikimin e personave të përfshirë në incidentet e parlamenti, me qëllim nisjen e ndjekjes penale ndaj tyre.